kurve në botë. Normaliteti që njihnim deri dje është dukur dhe jeta e gjithë secilit prej nesh i detyruar të mbyllet në shtëpi ka ndryshuar. Koha që po jetojmë është e paprecedent, sot përparësi absolute natyrisht që ka kriza shëndetësore, por çfarë masash po marrin qeveritë në botë, cila do të jetë e ardhmja e Europës dhe impakti i kësaj pandemie që ndryshoi papritmas sjelljen tonë sociale. Për gjitha këto do të lidhemi tani drejt për drejt në Skype me Britaninë e Madhe me zonjën Lea Ypi, profesor doktor në teori politike në London School of Economics. Zonja Ypi, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Së pari dua t'ju pyes si është gjendja në Britaninë e Madhe, vendin që i mori disi vonë masat kundër koronavirusit dhe sot rezultoi pas së princit Charles i prekur edhe kryeministri Boris Johnson. Ka patur kontakte me gjithë anëtarët e tjerë të kabinetit, po ashtu edhe ministri i shëndetësisë i prekur. Po, gjendja është dramatike dhe alarmuese. Nga një anë vjet re një përhapje shumë e shpejtë e virusit dhe rritje eksponenciale e rasteve të infektuara. Dhe nga ana tjetër kemi një sistem shëndetësor në krizë që nuk përballon dot fluksin e pacientëve, ka shumë mungesa personeli mjekësor, mungesa shtretërish në repartet e urgjencës, mungesa aparatesh reanimacionit, numër të pamjaftueshëm maskash dhe pajisje mbrojtje, mungesa në aftësinë e testimit paraprak. Të gjitha këto janë e bën shumë të vështirë të kemi dhe një ide më të qartë si të statistikave edhe të mundësisë për të përballuar virusin. Dhe janë gjitha natyrisht probleme shumë serioze që nuk janë të gjitha probleme natyrore, janë pasojë edhe mungesës së financimeve të sistemit shëndetësor, të sistemit publik, të shkurtimit të fondeve të institucioneve shtetërore si spitalet apo qendrat e studimit ku trajnohet personeli shëndetësor. Deri dy ditë më parë kemi parë pamje nga metrot e Londrës për shembull të mbushura me njerëz, ndërkohë çfarë po ndodh në Britaninë e Madhe? Është pezulluar gjithçka? Po, janë pezulluar shumica aktiviteteve, ato që qëndrojnë janë natyrisht aktivitete themelore, si ato furnizimi i dyqaneve me ushqimore, apo shpërndarja për njerëzit në nevoj, për të moshuarit, ndonjë herë ka shkolla ose kopshti që qëndrojnë, në përgjithësi janë të mbyllura, por janë të hapura për fëmijët e personelit që punon në vende strategjike, në sektor strategjike të shoqërisë që nuk mund të mbyllen gjatë emergjencës. Plani masave ekonomike që po marrin qeveritë mbar botës në këtë situatë të tillë, duke injektuar shuma kolosale, është i jashtëzakonshëm. Dua të kujtoj që vetëm sot Shtetet e Bashkuara të Amerikës miratuan 2 trilion dollar, në Europë Banka Qendrore Europiane anulloi paktin e stabilitetit, hoqi kufizimet mbi blerjen e borxheve, G20 gjithashtu premton 5 trilion dollar për të mbrojtur ekonominë globale, ndoshta do duhet të them edhe paratë tjera që kanë vënë në dispozicion krejt Europa, Gjermania 500 milion euro, Franca 325, Britania 330 miliard pound, por po vjet re zonja Ypi se nga ana tjetër vendet europiane po shohin më shumë interesat e tyre kombëtare. Kjo nisur edhe nga fakti që presidentja e Komisionit Evropian kritikoi sot vendet e BE-s sepse kur shpërtheu kriza pa secila interesat e veta. Le të kemi parasysh këtu qasjen e Italisë. Po, natyrisht, pritet një krizë për të folur pak për atë që përmendët ju pra furnizimin e ekonomisë me kash, pritet një krizë shumë e madhe ekonomike. Ne akoma nuk e dim se cilat do t'jenë për masat e kësaj krize, dim që do t'jetë një krizë shumë e rëndë, që do t'jetë një nga krizat më të rëndë dhe sigurisht të këti shekulli, po ndoshta edhe të shekullit të kaluar, dhe masat që meren tani janë masat si ato që mund të krahasojmë me masat që meren në një gjendje lufte, kur ekonomia e luftës është ndryshe nga ekonomia e pas luftës dhe prioriteti natyrisht që në këtë moment është prioriteti që jepet një krizë ekzistenciale për të shpëtuar jetë njerëzish dhe kur prioritetet ekonomike do të jenë më të qarta, kur të jemi akoma më të qarta edhe për impaktin e krizës ekonomike. Ndërsa për sa i përket rolit të komunitetit të këtë bashkimit evropian, ky moment i kësaj emergjence të jashtëzakonshme, kjo gjendje të jashtëzakonshme, na tregon vulnerabilitete dhe dobësi të bashkimit evropian që kanë qenë dhe për të cilat kemi qenë kanë qenë të ditura edhe përpara kësaj emergjence me krizën ekonomike për shembull të 2008-s u bëre e njëjta gjë që bashkimi evropian kundër retorikës që ka e cila është një retorikë reciprociteti, barazie, ku të gjitha shtetet konsiderohen të njëjta, në fakt ka shtete që janë më të forta si Gjermania dhe shtete më të dobta si Greqia, siç u pa në rastin e krizës së 2008-s dhe tani shikojmë të njëjtën dinamik, pra shikojmë shtete që janë më të fuqishme, që kanë më shumë mundësi për të marrë vendime brenda Bashkimit Evropian dhe shtete që kalojnë pasojat e kësaj krize në mënyra më të forta.
Ju mendoni do të ketë një ridimensionim të vetë bashkimit europian në këtë kontekst? A është ky një moment kritik që mund përcaktoj të ardhmen e BE-s, sepse pam që dështoi edhe ajo ideja e korona bondit që hodhi Banka Qendrore Europiane, pikërisht për të financuar këtë krizë shëndetësore. E kundërshtoi Gjermania, Holanda, Austria, Finlanda, madje pam edhe atë reagim të presidentit të Parlamentit Europian Sassoli, i cili tha miope dhe egoiste qeveritë që nuk e kuptojnë këtë strategji të përbashkët. Po, unë them që kjo është një krizë, ky është momenti një krize ekzistenciale për Bashkimin Evropian, dhe pas kësaj krize çështjet që do të ngrihen, do të jenë çështje jetësore që do të kenë të bëjnë me natyrën e Bashkimit Evropian. Janë pyetje që kanë qenë dhe janë ngritur vazhdimisht në vitet e fundit, siç e thash që pas krizës financiare të 2008-s që kanë mbetur të hapura, të cilëve nuk i është dhënë përgjigje edhe si pasojë e mungesës së vullnetit politik nga shtetet anëtare, por që pas kësaj krize nuk mund të lihen pa u dhënë, pa u përgjigjur. Po zhvillohet ndërkaq këto kohë edhe një debat etik që ka të bëjë me mënyrën se si janë qasur krizës pandemike politikan, për shembull si zëvendës guvernatori i Teksasit, Dan Patrick, i cili kërkoi kthimin e menjëhershëm në punë të amerikanëve dhe duke sakrifikuar jetën e tyre. Ka shaktuar në fakt shumë polemika kjo intervistë tek kanali Fox News, ku ai u shprehi bindur se për të ndihmuar ekonominë është e nevojshme të shmanget teoria e distancimit social dhe se ai dhe të gjithë 70-vjeçarët si ai duhet të jenë gati të vdesin për të shpëtuar Amerikën dhe jetën e nipërve dhe mbesave. Është një qasje shumë ndryshe nga ajo që jemi mësuar të shohim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e di sepse retorika e presidentit Trump në muajt e fundit ka qenë ajo e America First, pra që Amerika është e para. Por ajo që është interesante është që ky argument që prezantohet që na paraqitet si një argument për të shpëtuar interesin kombëtar amerikan, në fakt është një argument që ngrihet për të shpëtuar një model ekonomik, politik dhe shoqëror në të cilin është bazuar shoqëria amerikane në vitet e dekadat e fundit, një model ekonomik neoliberal që është eksportuar në rang ndërkombëtar ndonjëherë edhe me armë, dhe që ka si parime kufizimin e rolit të shtetit dhe inkurajimin e iniciativës individuale me idenë që kur pasurohet individi të mirat shpërndahen automatikisht më gjerë edhe në shoqëri. Dhe kjo ka çuar në Amerikë dhe në vende të tjera që e kanë aplikuar këtë model në zvoglimin gjithnjë e më tepër të rolit të shtetit në garantimin e të mirave të përgjithshme dhe në mungesën e aftësisë së shtetit për të koordinuar një përgjigje të përbashkët në kohë emergjenca si kjo që po shfaqet sot. Pra, unë them që kjo krizë na vë përballë një krize të një modeli ekonomik dhe politik, dhe argumentat që flasin për nevojën për të shpëtuar Amerikën si kombë në fakt janë argumenta të cilat i bëjnë thirrje nevojës për të shpëtuar një model që ndoshta nuk duhet shpëtuar. Jemi midis krizës pandemike dhe politikës, por nga ana tjetër çfarë po na mëson tjetër koronavirusi? Unë them se ne jemi akoma në mes të krizës, jemi në akoma në gjendje të jashtëzakonshme dhe është akoma herët për të nxjerrë mësime, sepse ne mësime do të jemi në gjendje të nxjerrim vetëm kur të kemi parë se si është zhvilluar pandemia dhe se cilat do të jenë vërtet pasojat ekonomike, sociale e tjerë. Unë them se ajo që mund të bëjmë tani është të mos shpejtohemi që të nxjerrim mësime, por të përpiqemi të kuptojmë se cilat janë pyetjet që ne duhet të shtrojmë mbi rendin ekonomik, politik dhe shoqëror në të cilin është ngritur kjo krizë. Po, dhe cilat janë këto pyetje për shembull? Unë them ka pyetje të ndryshme, pyetje që kanë të bëjnë për shembull me marrëdhënien midis ekonomisë dhe politikës, pra marrëdhënien midis tregut të lirë dhe shtetit social, që kanë të bëjnë me mënyrën se si e konceptojmë të mirën publike në raport me ato private, dhe gjithashtu çështje mbi rolin e ekspertëve, sidomos të ekspertëve shkencorë në formimin e opinionit demokratik. Të gjitha këto janë pyetje që ne do të vazhdojmë të na ngrihen në të ardhmen edhe kur të mbarojë emergjenca shëndetësore, pasi ne jemi, siç flitet gjithmonë tani, në fillim të një krize dhe shumë të thellë katastrofe ambientale, dhe të gjitha krizat, të gjitha këto argumenta që ngrihen tani, shpesh thuhet që është vetëm ky është vetëm përgatitja dhe është vetëm prova e një krize më të thellë që mund që do të na paraqitet gjithmonë më tej, një krize ambientale. Po, zonja Yupi, është e vërtet që përgjegjësia e qytetarëve për të mos lëvizur do të përcaktojë edhe përhapjen e virusit apo frenimin e tij, por nga ana tjetër e gjithë përgjegjësia duket sikur po ulihet të qytetarëve dhe institucionet po marrin masa edhe më të ashpra me gjoba, me bllokime mjetesh, me kërcënime, po bëhet një sakrificë edhe ndaj lirisë.
Po, natyrisht, dhe kjo është sepse ne jemi në gjendje të jashtëzakonshme, siç e thash, kjo gjendje është krahasuar me gjendjen e luftës. Ajo që ne duhet kemi parasysh është gjithmonë kur ka gjendje lufte, ushtarët sakrifikojnë dhe vriten më shumë se sa generalët. Ktu ato që sakrifikojnë jetën në ditën e përditshme nuk janë vetëm ata që qëndrojnë në shtëpi, por janë të gjithë njerëzit që nuk qëndrojnë në shtëpi. Për shembull infermierët, për shembull doktorët, për shembull ato që qëndrojnë në dyqanet ushqimore që i shërbejnë klientëve, që vazhdojnë të ndihmojnë njerëzit në nevojë. Pra ka një sër qytetarësh, një grup i tërë shoqëror, i cili është jashtëzakonisht i ndjeshëm ndaj pasojave të këtij virusi dhe i cili nuk është i mbrojtur sa duhet nga institucionet shtetërore, dhe përgjegjësit janë në këtë rast të institucioneve shtetërore që nuk krijojnë mbrojtje për qytetarët dhe jo të qytetarëve që nuk zbatojnë ligjet. Po, zëra vi duat ju pyes, këto kriza globale duan lider global të fort në vendimarrje. Me aq sa ju keni parë, si ka qenë reagimi i liderëve botërorë? Natyrisht që të gjithë e patën të papritur këto, kjo ishte në një farë mënyrë edhe shumë ironike, pasi kjo krizë ka shpërthyer që në dhjetor janar dhe liderët për shembull në si në Shtetet e Bashkuara edhe në Mbretërinë e Bashkuar patën kanë ndryshuar qasjen ndaj krizës, duke filluar me një tendencë bulletariste, populiste që i minimizonte shqetësimet e ekspertëve shkencorë për shembull, dhe më vonë duke kuptuar rëndësinë e krizës dhe nevojën për ekspertizë, domosdoshmërinë e masave të rrepta. Pra, edhe liderët vetë kanë detyruar që të adaptojnë stilin e tyre politik ndaj këtyre emergjencave, ndaj kësaj emergjence. Po, por në një kohë kur pjesa më e madhe e qeverive në botë po kërkojnë më shumë kompetenca dhe pushtet për të luftuar koronavirusin, a ka rrezik që pas kësaj krize të kemi lider më të fortë, më autoritar, veçanërisht në vende për shembull si Rusia, si Irani, Orbani në Europë? Po, natyrisht, kjo krizë erdhi në një moment shumë delikat të politikës globale, sepse është flitur, është folur në muajt e fundit dhe në vitet e fundit shumë edhe për shforcimin e të djathtës ekstreme, jo vetëm Rusia, jo vetëm Hungaria, por edhe Brazili, edhe Shtetet e Bashkuara, edhe në Mbretërinë e Bashkuara është një skript që djathta radikale luan në të gjitha këto shtete. Kjo është një sfidë, është një sfidë demokratike për qytetarët dhe është sfidë që janë qytetarët vetë ata që duhet të marrin në dorë kur të përfundoj kriza, që të mos bëjnë që vullneti i ekspertëve dhe i liderëve të jetë ai që pastaj e shtyp vullnetin demokratik të popullsisë. Po, ndërkaj sot po shohim se globalizmi nuk është në fakt thjesht dhe vetëm një shkëmbim ekonomik, por edhe kjo bashkëshëndarje e një përvoje pandemike ku gjithçka të ketë mbaruar, sepse besoj që do të mbarojë shumë shpejt. Çfarë do të ndodhë me botën që kemi njohur deri më sot? A do të jetë fundi i globalizmit apo do të ndryshojë ai? Ju e thatë pak më parë që është herët për të bërë përcaktime se çfarë do të ndodhë më pas, por me aq sa vërejmë nga situata deri tani. Po, kjo është një situatë shumë interesante, sepse ne shikojmë dy tendenca kontradiktore. Nga njëra anë, shikojmë që globalizimi është pikërisht në një farë mënyre i përgjithshëm për shpërndarjen kaq të shpejtë të këtij virusi, dhe ne jemi mësuar në një botë të globalizuar për sa i përket, siç e thatë edhe ju, institucioneve ekonomike, apo komunikimit nga ana teknologjike, apo shkëmbimit të njohurive intelektuale, por përjetimi i një krize shëndetësore i këtyre dimensioneve është diçka e re. Dhe diçka që unë them ne duhet të mësohemi, sepse si që thash katastrofat ambientaleve në të cilat do të forcohen gjithmonë më shumë në vitet që vinë, do të na paraqisin të njëjtat kriza. Ajo që është interesante është nga njëra anë kjo është një krizë globale, por nga ana tjetër është një krizë që ka përforcuar vullnetin dhe sovranitetin e shteteve dhe që ka treguar që shtetet, për të cilët deri shumë vonë thuaj që kanë marrë fund, që shtetet nuk janë më të rëndësishëm në pranim të globalizimit, në fakt shtetet kanë arritur që të kthejnë vullnetin e tyre politik, të bëhen aktor shumë të rëndësishëm edhe njëherë në skenën globale, dhe qëndrojmë në këtë dilemë midis globalizimit nga njëra anë dhe deglobalizimit nga ana tjetër. Dhe sfida është pikërisht se çfarë do të ndodhi, nëse bota do të shkojë në drejtim të koordinimit dhe të përpjekjes së gjetjeve të mundësive të bashkëpunimit ndërkombëtar midis shteteve, apo do të jetë një botë e cila do të tkurret dhe do të kthehet në pikërisht përforcimin gjithmonë më tepër të shteteve sovrane. Unë nda nësë shumë e vështirë që të bësh parashikime, por them edhe se historia asnjëherë nuk përsëritet në të njëjtën mënyrë. Unë them se shumë e vështirë që ti kthehesh tashmë shteteve sovrane ashtu siç e kemi njohur në fillim të shekullit 20 apo në fund të luftës së dytë botërore. Ajo që ne do të shohim është pikërisht një luftë politike midis elementeve të ndryshme, midis të djathtës nacionaliste radikale dhe një shpresoj forcave politike progresiste të majta ndërkombëtare, dhe që do të përpiqen që të koordinojnë iniciativa politike në nivel ndërkombëtar.
Po, për të mos rënë në teori konspiracioni, kjo luftë e re politike, a do të sjellë një rend të ri botëror pas kësaj krize? Po, unë mendoj se do të ketë një, sigurisht do të ketë një ndryshim shumë themelor. Nuk e dia mund ta quajmë një rend të ri botëror, sepse Shtetet e Bashkuara natyrisht janë ende shumë të fuqishme. Kina ka qenë gjithmonë një fuqi botërore që është konsoliduar në vitet e fundit dhe unë them që ky rend do të jetë ky moment i daljes nga krize do të jetë momenti në të cilin ne do të rikuperojmë të gjitha pyetjet që kemi ngritur mbi këtë rend botëror në këto vitet 20 vjeçare në fundit që pas rënjes së murit të Berlinit dhe do të jetë edhe momenti që do të duhemi të përgjigjemi këtyre pyetjeve nga ana politike, gjë që nuk është bërë deri tani, nuk është bërë në vitet e fundit. Ndërkaq lufta kundër koronavirusit po shndërrohet edhe në një luftë ekonomike, pra një raport i ri forcash. A do të ketë një vazhdim të përplasjes për hegemoni ekonomike mes Kinës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse presidenti Trump i ka ndryshuar tonet ndaj Kinës duke lavdruar për mënyrën se si u trajtua smundja, ajo që në fillim u quajt virusi kinez nga Trumpi. Po, unë them që kjo shpjegohet pikërisht me atë që thash me tendencën e udhëheqësve populist të djathtë, që tendenca e tyre zakonisht është që të minimizojnë ndërhyrjen e ekspertëve dhe të paraqisin një vullnet politik i cili i kalon, i injoron bon sensin e shkencës apo të studimeve shoqërore apo të studimeve shkencore. E njëjta gjë u vure në Britani edhe me Brexitin, kur pas shumë shqetësimeve të ekspertëve ekonomik dhe politik se dalja nga Komuniteti Evropian do të kishte pasoja shumë të rrezikshme për ekonominë dhe për politikën britanike, udhëheqës politikë si konservatorët me leadershipin e Johnsonit vendosin që të injorojnë këto, që të injorojnë këto informacione të ardhura nga ekspertët. E njëjta gjë është me Trumpin. Trumpi fitoi zgjedhjet duke injoruar dhe shpesh stili i tij politik është pikërisht ai që injoron këshillat e ekspertëve, këshillat e shkencës, evidencën shkencore dhe vetëm në ballafaqi me një krizë kaq të madhe dhe kaq urgjente, vetëm në atë moment presidenti Trump ndryshoi pozicionin e tij dhe akoma nuk e dim se sa e ka ndryshuar në fakt sepse retorika e Trumpit është shumë e vështirë për të kuptuar dhe për të zbërthyer. Po. Zonja Ypi, ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne nga Britania e Madhe. Faleminderit juve. Mund të mbar. Dhuratë rishikues, parashikimi i motit dhe kthehemi sërish bashkë. Mirëmbrëma të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora, ju ftoj të ndiqni motin për sot dhe nesër në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të jetë dominuar nga kushtet e qëndrueshme.